Mos shaj. Mos shaj. Ata Mos ta shaj. gjashtë i katër o motër e qirë. Sipas policisë e kreu krimin pas një konflikti për pronësinë. Ngjo, E, vllai këtij. Po po. çaj e marr çuna. Një krim Po makabër ja është kam, regjistruar ti në një motër që fshat të është motër qi më Këlcyrës. kur të Një merresh me këtë 30 vjeçar rrobëtimin me o zemër vëllai. probleme mendore i preu kokën me thikë një 60 Vllai këtij Ja. ka prek kokën me thikë njërin 60 vjeçari në lagje. Ti, Po sha se ta shiva kurvën, po y sha se ta motër qi shiva thuj. kurvën, po sha, Mirë lege, o Viktor, po ika sha. se jam me njerëz, haj. Me hajt për Ha, qafere. ciao, ciao. E, po sha, lek. Ik tani, kurvi interneti, mos të shof ma në për live. Unë po të them, nëse ke me kalu javën ti, ke mu demtu keq. U ju kërkoj popullit shqiptar, çunave në Greqi, kush është në Greqi, ky lloj terroristi, ka probleme mendore, me leuçemi nga, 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 nga fisja, ku di gja nga ka, do ju dëmtoje në i fmi, do ju dëmtoje në i gru, jo se do mbaje gja mu, edhe do shkoj theri në i kalama në supermarket, në i kalama grek, nuk kanë faj as grek të çuna, s'na kanë faj ne nga terroristi puna shti, po shore klysh kurve, po sho se ta haka bzerri, po sho, ulum gjuj, ulum, ulum gjuj, Tu, qifsha ftyrë, ulo kur. Edhe do ju boje kesh ju e çuna. Do ju boje kesh ju. Nuk është me rraf këta, ore figur. Këti qa mi bo me rrafër. Këta me rrafa të zia, është, nuk, nuk është, nuk është një, këta me shu në spital. Këta me shu, unë i bëj thirrje policisë greke, policisë shqiptare, në i hiqni çdo lloj kurvash, sepse këta do vrasin fëmijët. Do vrasin fëmijë. Ti mund vrasish edhe fëmijë. Ti mund vrasish edhe gra. Ti mund vrasish edhe Petrit Loku. Ta shova unë Petrit Loku, ty nuk shan, ky atë më sha mu s'ka gja. Unë mendoj o Petrit Loku. O Petrit, përshëndetje. Nuk nuk do rraf. Ma qeda, Po ky nuk do ma me. qeda kos. Ky është rrezik Po për Viktor, rendin po ti publik dhe ej, çdo ti njeri përpara në Greqi Megakosit, mund ti vejë dhe ej, ti bombat mizë e fëmijëve. vogël, po ti as Vllai nuk vetë dëgjon shumë baba. vllai. O, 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 Mojsi, O, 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 Ha. Mojsi. Po pse më burr, Po pse pse më burr, pse nuk e pse leni pse pse muhabetin nuk një e herë leni e mirë, muhabetin por një mos herë e mirë, por mos mu. Ore unë i Dëgjo, thash, ore. Folni më Dëgjo, pak, Mos folni i më nuk pak, ky gjë folni më më pak, kanë. folni Dëgjo. më pak. Një krim makabër është regjistruar në një fshat të Këlcyrës. Okej, Një ve di o 30 va, vjeçar di me para probleme gjithë unë ta, mendore o, i o, preu ta, o, Tani, o, unë mendoj o, se Ti ky ore është Viktor o, psikopati, o, po o, sa o, marr more o, as me vjet se e di. me Okej, me mamën tani po tënde, çash ka as me 8 vjet që vëllezërit ka tënd, bën po ti ngjarjen. je ti Bravo. je Po, po, burrë po, që Tani, s'ke as po, po, norma po, as po, unë jetë. mendoj po, ky po, ti ky mund vejë bombat vetit, mund vrasi fëmijë e gra. Petrit Po, Loku. po, po pse Po si ka Petrit, bërë? unë ja Pse di si dhe ka kur bërë rri me atë shtëpi o fshat? Petrit në kat dytë. E di unë ti kurver. Po unë mu më ka unë Ku nuk ja rrim jap shpat, ty ku rrim adresën. shpat, O Vitor, o Vitor, o Vitor, o Vitor, nesër nesër që njoja. rri O Vitor. Nuk Jo është? Petritin. Jo. Po mbraf kisha lashin der pet Po rëp të Okej. shtëpisë or Mojsi Doda nuk rrej, si janë të Po tretë rëp të motrën kat dytë që aty Petrit Po, Loku kat është. dytë, Rëp okej. kat dytë që Po na aty. e tregoj o Mojsi, o ti, Por, e, por, po, se arrim kat por. dytë. Por, po rëp të shtëpisë kat dytë ke periptra. Edhe kanë pa dhe dje Edhe kanë pa dhe dje njerëz që Ke të shkuar. periptra, ke periptra. Po, rëp të ditë ku rëp të ditë ku periptra. Iku tani po. Ore s'du me rraf mërk bidh shiri, nuk do me rraf, nuk do me rraf. Ore ky është bidh shiri, ky është bidh do me rraf. As mira kush s'kam shef ti bie kush. Tani un thash, po sha se ta haka abzerin ta nxjer garmazën bidh shir terrorist. Po Po sha. le mos e shaj, o Edhe. Mojsi, po le. Po bi, unë du që ky të shkojë në spital, të shërohet, si Luiz Marko e figur, e të shkojë në spital të shërohet o Petrit Loku. Kaq. Rëp. Du që ky, ky o Petrit Loku po të tregoj. Gjini na qeta. As mos i hap mesazhet e Petrit Loku sepse ky mund bëjë një krim të lartë edhe policia është duke e verifiku, pasha familjen. Është duke e verifiku seriozisht shit shit shkërdhat manjak seksual. Po ti, si vje kategoria marrin lef? Ha, ky ky është ty ta haka abzerin ty të shikurve, po qa me të bëma se vje marre më bidh qer moti me vje marre më u marr me legela si puna jote se ty ta haka abzerin më i shkërdhat. Ty a di si të kam, ty Po a di si normale, të kam. ej, Ty me te thu për pe, tonë ta ej, te peri shiku. do marr cigare, ej, do vete tek ta spiuna që të kanë raportuar ty, u qi gratë këtyre unë, o budalla, po ku A më mirë, thesh pa, ti? ore? ej, ti si masterezisht tone tani do t'i kishe ra këtij tim shpulla. I ra me dorën A, pra. ti kurr njet, me Ti nënë do e apo mua. rrëdhe. Po le por se nuk ka O gjë. Petrit mos e gëzof sa jetën Viktoria, po ta them cop, ej, vetëm karit më lën, ja se po flas shu, po se rrava vetëm e kar. O Viktor, unë një pëllem po të godit aty, po se çova në gjendje kome 3 muaj, mua më më theçi megakosi, mua më qifshi majmun fisin. Ty vetëm e pëllem ta fusi e kështu. Hap, et e et e ti ki dhëmbët çu në ajër, more vesh ore. Të flituroj dhëmbët në ajër, ja unë që jam këtu. Aq përgatitje kam unë që ej, ty ej, ty të vras, ej, me të qintën e sekondës, jo sekondë, se sekundi shumë, ta këpus kokën kështu. Klap. Me të qinta të sekondës, po ku ka, ej, ku ka gop kurve të më vi mua tek për tek ore. Vetëm po jam mbi 12 veta e lart. Ashtu po. More vesh ore. Qa ti pihon aty do? O, o, Petrit, po këta e. Po. Kush rri I me ka shqip një Viktori, i ka ndeshje? Viktori, i ka rritu, i Jeni- ka rritu, një pasaj hajde pi. Patra. E, Jeni të diskutime me Megakosin, ti, e, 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 i vogël ti. Kosti, Asna të zë. edhe se të kanë Ej, shu edhe do Pra njerëz audiencë tjerë, po, ata e që të bëni kanë që shu pak, atje kanë ishte bërë gabim kallzonin se e të mua, kanë ai shu. dhe po pra Ty, audiencë. Kush rri? Dore tu i Ky thotë e kallzonin e çuna. Jo, për kokë time. Jo, unë i kam, e, unë i kam gjërat reale, ose unë bëj kompromise. Edhe. Unë i kam gjërat çu. Ej, mos e bëni Janë të pra audiencë, rastisme. apo. Është i smun mendërisht, vjen No nga familje konoshi. që ka smunje mendore, vllai ki ka vrarë. Ty thosh, Plakun Totorina, 65 no vjeç prej konoshi, kokë nuk Rumeni, njoh asnjë, çuna, I thash. ka marrë i Po, kokë s'ka Rumeni, lidhje, ona, no ka marrë i konoshi. ka fot ikën S'pe qafi unë, ka e. i qafen vllai. Unë i kam gjërat origjinale, nuk bëj gjëra kështu të programuara. Unë me Viktorin s'ka Edhe folur ka kurrë qenë me privat. forcat speciale. Me Viktorin. Me forcat Do më thënë një speciale. përshëndetje kemi pasur diku Edhe në do kurva Instagram, që i shkruajnë asnjëherë. mesazh Nuk- femra, para i thash, shqiptar, bani me ka një të lavata, shkruajtur. po mos e shani. Po jo, Një krim unë i makabër thash, është regjistruar në një fshat të Këlcyrës. Ja, ja, nuk Një është 30 folje, se vjeçar ka me një probleme njëri, ka një mendore i dyja. preu kokën me thikë një 66 vjeçari në fshatin Uji i Mirë. Renxhot. Autori Alban Voda sipas policisë e kreu krimin pas një konflikti për pronësinë. Pas ngjarjes 30 vjeçari u arrestua nga policia, ndërsa mësohet se ai ka qenë komando në Afganistan në dy misione paqeruajtëse dhe prej 3 vitesh ishte kthyer në Shqipëri. Voda kishte shfaqur çrregullime mendore ndërsa sipas Bluva Një Shëve. krim makabër është regjistruar në një fshat të Këlcyrës. Një 30 vjeçar me probleme mendore i preu kokën me thikë një 66 vjeçari në fshatin Uji i Mirë. Pastroj të tona nga dalë. Okej, thank you. Autori Alban Voda sipas policisë e kreu krimin pas një konflikti për pronësinë. Pas ngjarjes 30 vjeçari u arrestua nga policia, ndërsa mësohet se ai ka qenë komando në Afganistan në dy misione paqeruajtëse dhe për Ka qenë edhe në dy, në dy emisione vllai këtij e çuna, i ka fut thikën, thikën 65 vjeçarit në shap. Pastaj ju bëni ç'a doni vllai. Për mu sa doni. Sa të sha ky, ky shkërdhat është shan, s'ke ç'a ti bësh. E, Gjinafa, por. Ha. Jo, sa gjinafa Petrit Loko, se shkoni vret fëmin tjetrit o Petrit, nuk ka Ja, gjinafa. më por se ej, o, o, se ej, me bëmë të kallzu të gjana në privat nuk e nuk e nuk ja thuni. Unë fjalë privat, kishe po kam kurrë. folë edhe vetë më një herë më Petrit. Ta Po kam folë edhe gjina, vetë. gjë Petritin apo. A herë të i smunët i o ti o ti se nuk i dini gjitha gjanat jo por. A gjinaf, e o, o ti vlla. A tlishtin, Po a tlishtin ta thash gjinaf me mja. rraf unë Petrit? Po jo jo, po atlishti ta gjinaf mja po atë keqen. A thash unë me shku mi- me dëmtu? Jo. Jo më por pas. Unë thash mi lemru policin me shun në spital o xhia më u shëru. Ka nevojë Sepse për mund doktor, të jetë po, po, rrezik po, për ja- rendin publik o Petrit. O çuna. Unë shej njeri kam i, nëse s'kam i vu bomben, dikuj, na i granat. Shej njeri, unë e Petrit shtu jena, keme më thënë o më i si doda që pas ke fol kot. Ma e men. Ma e men. Por se kam problemin që më shanej, o Petrit Luku. Po jo, po nuk është mirë edhe mu shaj. Një klysh kurve ma tepër, po do shkët vrasin e fëmijë se nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe mu sha nuk ka mirë, nuk ka s'ka lidhje pse pse mu shajt mirë. Ti si je një herë djalë që rrit ke qef mu sha me miletin e burrës, se po të ishe do kishe